i kanë zbardhur mbi gurët e bekuar të Sebastes në laç të Kubinit. Janë mira vet. Është marta e 13 dhe në Shnandoj, kishën më të bujshme, mblidhen më shumë se 1 milion pelegrinë. Ata nuk janë vetëm besimtar katolik, por edhe të krishterë, musliman, laik. Kishën e laçit e mbaj men, shirë se kam qenë e vogël, e kina pasardhë më kam, e shirëshim mesh. Ka qenë kisha vjetër, Silvijat, Mdoja, kishë shef marrë këto. Edhe kesh shef marrë këto. Shnëndoj i konsiderohet shinti i të gjithve. Quen 13 të martat e Shnëndojit, që nisi në mars dhe përfundojnë më 13 qërshor, ditë të shënuara të ritualit biblik në këtë kishë të hershme. Bani këtë në përkujtimin temë. Pelegrinët e Laçit kulmojnë në këto të marta, aq sa rëndohet trafiku. Njerëzit luten që të shërohen nga sëmundjet e ndryshme dhe familjet e tyre të kenë mbarësi. Ata besojnë në mrekullibërjen shëruese të kësaj shenjtoreje. Në zonën e Veriut, aq lart është adhurimi për Shnanduen, sa banorët bëjnë be për kishën e Laçit. Në këtë kishë monumentale, në fillimet e shekullit të 20, ka shërbyer dhe Franciskani i Madh, atë Shtefën Gjeçovi dhe të tjerë misionar. Dyndjet masive për në kishën e Laçit janë të pakrahasueshme me asë një pelegrinash tjetër ndër ne, duke e kthyer Laçin në Mekën e Shqiptarve. Sebasteja është vendi i dy shenjtorve, ku qirinjtë e lutjeve për shpirtjeve dhe meditimeve nuk shuhen asnjëherë.